Shumë gjana kanë shkuë, ashtu si kanë shkuë. Bashkimi Evropian e përkra fuqishëm përpjekjen e rektorit e Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina, Ramadan Zejnullahu, për të mbrojtur cilësinë e arsimit në këtë universitet. Vendimi i rektorit për mospranim të studentëve të organizatave të dalë nga lufta, pa përmbushur kriteret akademike, po konsiderohet si vendim i drejt nga ana e BE-s. Një gjë të tillë e thot Samuel Zhbogar, përfaqësues i posaçëm i Bashkimit Evropian në Kosovë, i cili ka komentuar lidhur me protestat e organizatave të veteranëve të luftës së UÇK-s dhe vendimit të rektorit Zejnullahut. Në një deklarat ekskluzive për kallzo.com, Zhbogar ka theksuar se edukimi është prioritet për Kosovën, sepse nëpërmjet edukimit të rinjve, Kosova ndërton të ardhmen e saj të sigurt. Në këtë pik, ai ka theksuar mbështetjen e Bashkimit Evropian për përmirësimin e cilësisë së arsimit në vend. We followed the situation with regard to the University of Prishtina. Ne e kemi përcjellë situatën në Universitetin e Prishtinës dhe përgazojmë rektorin për përpjekjen e tij për të mbrojtur cilësinë e studimeve këtu në Universitetin e Prishtinës, gjë që është e nevojshme për universitetin në mënyrë që të hyjë në procesin e Bolonjës. Ne e përgazojmë përpjekjen e tij dhe mendojmë se gjithë secili që dëshiron të jetë pjesë e Universitetit të Prishtinës duhet që t'i nështruhet provimit pranues. That means that everybody who wants to study should take the entry exams. Ai thot se në këtë formë do të sigurohet që cilësia e studimeve të mirëmbahet dhe të forcohet, gjë që sipas tij është e nevojshme për Universitetin e Prishtinës. Përfaqësuesi i posaçëm i BE-s në Kosovë ka thënë se është gjë e mirë që në krye të UP-s ndodhet një person i cili po përkushtohet për pavarësinë e universitetit dhe i cili po merr vendime në interes të studentëve të këtij universiteti. Sa i përket kërkesave të organizatave të dalë nga lufta për pranimin e më shumë se 1000 studentëve me automatizëm në Universitetin e Prishtinës dhe mos lëshimit pe nga ana rektorit Zejnullahu për respektimin e kriterëve akademike, Zhbogar ka thënë se mënyra e duhur për të zgjidhur problemet është dialogu mes të dyja palëve. We always believe in the dialogue. Ne besojmë në dialog dhe besojmë se edhe në këtë rast, dialogu në mes të organizatave të veteranëve dhe Universitetit të Prishtinës është qeles. Por ai dialog nuk duhet të krijojë kompromise sa i përket pavarësisë së universitetit dhe cilësisë të studimeve në universitet. Zhbogar ka theksuar edhe njëherë rëndësinë e respektimit të kritereve akademike, duke thënë se ato duhet të vlejnë për secilin student që dëshiron të ndjekë studimet në UP.